الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. Të nderuar vëllezër, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejen e Allahut Azza wa Jall, këto qaste do t'i kalojnë së bashku duke folur rreth një teme që ndërlidhet ngushtë me argjërimin dhe gjendjen e argjëruesve. Është ibadet i cili është i vlefshëm në jetën e njeriut në përgjithësi, por në muajin e Ramazanit në veçanti. Do të flasim me lejen e Allahut Azza wa Jall për duan, lutjen në Ramazan. Të nderuar vëllezër, thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, ad-du'a huwa al-ibada. Duaja, lutja, është ibadet, është adhurim. Sa herë të lutsh Allahun Azza wa Jall, Allahu Azza wa Jall gëzohet për duan tënde. Për këtë, Allahu Azza wa Jall na ka premtuar në Kur'an, të nderuar vëllezër, ud'uni astajib lakum. Lutni mua, unë ju përgjigjem juve. Të nderuar vëllezër, është fatkeqësi kur i sheh njerëzit cilët janë në telashe, kanë nevoja të ndryshme, kanë probleme të ndryshme, nuk lajnë derë pa trokit, pa kërkuar ndihmë. Në qoftë e mjeku, në qoftë e fallxhori, në qoftë e hoxha, në qoftë e ky dhe ai dhe ai, nuk lajnë askund pa shkuar. Subhanallah, por fatkeqësia është që shumë shpesh harrojnë ta trokesin derën e Allahut Azza wa Jall. Harrojnë ta lutin Allahun Azza wa Jall. Harrojnë t'i kthehen atina në dorën e cilit është tërë kjo gjithësi dhe çfarë ka në të. Harrojnë të lutin atë i cili i mjafton t'i thet një gjëje bëhu dhe bëhet. Shkojnë dhe i kërkojnë ndihmë atina i cili është krijesë sikur se ata. Ndërsa harrojnë t'i kërkojnë ndihmë, harrojnë t'i kërkojnë kalim të telashev, harrojnë t'i kërkojnë shërim, harrojnë t'ia kërkojnë xhennetin Allahut Azza wa Jall. Subhanallah, nga njëherë kur të përgjegjesh në telefon, thirr, vlla, motër, nënd, dhe fillon mu ankue. Në çfarë telashesh është, mendoj me vete. Subhanallah, sikur ky person këto ankesa tina t'ja kish drejtua Allahut Azza wa Jall, mos mi kish drejtua mua apo dikujna tjetër. Subhanallah, pasha Allahun Azza wa Jall, ai i cili është më i mëshirshmi i mëshiruesve, kish me mëshirua dhe kish mja te i kalua ato telashe, ato probleme. Pra të nderuar vëllezër, o ti që ke telashe, shfrytëzoje Ramazanin të bësh duan të. E kush nga ne s'ka telashe? O ti që ke nevojë prej Allahut, shfrytëzo Ramazanin t'i lutesh Allahut Azza wa Jall. Në mesin e ajeteve ku flet Allahu Azza wa Jall për argjërimin, unë mesin e këtyre ajeteve e ka fut një ajet shumë interesant. Prandaj të nderuar, kërkoj nga ju ta ndëgjoni me vëmendje këtë ajet. E ka fut thash unë mesin e ajeteve të argjërimit. Është duke fol për temën e argjërimit rënd dhe ndalet një herë, e fut një ajet që flet për duan. Dhe më pas vazhdon prap flet për argjërimin. Më na treguar neve të nderuar vëllezër Allahun se duaja në Ramazan, duaja gjatë argjërimit ka vlera, ka mundësi përgjigje të veçanta. Thot Allahu Azza wa Jall, të nderuar, wa idha sa'alaka ibadi anni, kur të pyesin robët e mi për mua, kur të vesin njerëzit për mua, fe inni qarib, tregoj atyne se unë jam afër tyne,
ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Ju përgjigjem lutjes se lutësve kur ata me lusin mua, ju përgjigjem atyne. Falyastajibu li. Le të më përgjigjen ata mua kur i urdhëroj dhe i ndaloj. Wal yu'minu bi, dhe le të besojnë mua ata, se këto janë kushte për më na u përgjigj Allah azza wa jalla doat tona. Po të ndërruar vëllezër, inni qarib ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. Pasat Allah azza wa jalla, unë jam pranë jush. Çfarë të më kërkoni, u përgjigjem duave tuaja. Subhanallah. Dëgjoni të ndërruar vëllezër, Allahu vjen pranë nesh për të na u përgjigj neve, o ti nevojtar. Siç thënë, siç ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, është çudi me njeriu që shkon dhe i lutet njerëzve të cilët dhe u lyp diçka, të cilët kur t'ju lyp hidhrohen dhe harron m'ju lut Allahut, ai i cili kur ti lyp shtikzohet, dhe nëse ti nuk i lyp atina hidhrohet Allahu azza wa jall. Allahu don prej meje, prej teje që ne ti lusmi atina, ne ti kërkojmë atina për nevojat që i kemi. Prandaj të ndërruar vëllezër, madhështia e duas është problem të përshkruhet, sepse neve ju kemi premtuar qysh në fillim tek këtij zinxhiri të ligjëratave se do të jenë të shkurta. Është problem që të përshkruhet madhështia e duas në këto momente të shkurta, por të nderuar vëllezër, unë do t'i përmend disa çaste që duhet argjeruesi t'i shfrytëzoj dhe në to dua të bëj, sepse duaja është shumë afër përgjigjes. Prandaj, çdo musliman i cili ka të lashe, le ta ndëgjojnë së bashku çfarë thot pejgamberi alayhi salatu wassalam. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam në hadithin e saktë, thot kur jet 1/3 e fundit e natës, 1/3 e fundit e natës, parapërsisht është koha e syfyrit. Parapërsisht është koha e syfyrit. Zbret Rabbul Izzati ila as-sama'i ad-dunya. Thot Zoti zbret në qiellin e dunjas, na afrohet neve, qyshet përmend në ajetin koranor, fe inni qarib, unë jam pranë tyre, na afrohet Allahu azza wa jalla në 1/3 e natës pranë neve, në kohën e syfyrit. Dhe ndëgjoni çka thot Allahu azza wa jalla. Ndëgjoni ti cili të kam kapluar të lashet. Thot Allahu azza wa jalla, hal min sa'ilin fa a'ti. Subhanallah, sikur një i pasur të kish ardhur dhe të kish thonë ty, lyp çka po don se po të dho, ishe një shlir, ishe një komod. Sikur një njeri që ka më shumë se ti, të kish thonë çka po don më të dhon se po të dho, e kishe një vetën rahat, kishe thonë i kryejta të lashet, i kryejta borxhet. Po më nimon Zoti me e shërua filon smutin, po më nimon Zoti me e bo qëto, nise një njerit nimon, po ndëgjone, Zoti i botrav, a i cili e ka tërgjithsin dorën e tina. 1/3 e natës të vjen thët, a ka dikush që më lyp diçka, ti dha atina. A ke diçka me i lyp Allahut? Qu lypi? Po të troket unë derë, po të thët Allahu, qu lypum se po të dha. Hel min sa'ilin fa a'ti. Hel min mustaghfirin fa aghfiru leh. A ka dikush që më bën istighfar mua, më kërkon falje për gjunahet e tina, a ka nga ne që s'ka gjunahe? A ka nga ne dikush që s'ka gjunahe? Thot Allahu, kush po më kërkon falje, pja fali. Hel min ta'ibin fa atubu alej. Kush po i bjen pishman për gjunahet e tina, se pja pranoj tauben. Besimtare nderuar, sikur një lyps të vjen derën tënde dhe të troket
një tretën e natës dhe të thirë, se të quan diçka, ti të prohësh me e këthyje, me këthyje mbrapa, sepse është cilësi e besimtarit, ta kthej dikën mbrapa, atëherë qysh s'po të vjen turp, që një tretën e natës, kur Allahu po të thirë, jo më të marrë diçka, po më dhonë ty, ti mus më uqua dhe atina me i kërkue, ti mus më uqua dhe taj më upendue, ti mus më uqua dhe ato me dhikër me e përkujtue. Shfrytëzoni të ndëruar vëllezër këtë moment me dua. Shfrytëzoni nëna të ndëruara, o ju të cilat qohni për ta përgatitur syfyrin. Subhanallah. Shfrytëzoni momentet e syfyrit i ka cilësua Allah Azza wa Jall. Por pos duas për të mirat e dunjas dhe duas për të mirat e ahiretit, e ka vequar kohën e syfyrit, kur i ka përmend besimtarët, ka thonë wa bil ashari hum yastaghfirun, në kohën e syfyrit besimtarët, robët e Allahut devotshëm kërkojnë falje, bëjnë istighfar. Prandaj në kohën e syfyrit, duke përgatitur syfyrin, kur zgjohesh më hëngër syfyr, çojeni kashatu astaghfirullah, o Allah falem, astaghfirullah, o Allah falem, astaghfirullah, o Allah falem. Qala rabbukum ud'uni astajib lakum, thot Zoti juaj thirrni mua, ju përgjigjem juve. Subhanallah. Qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Thot ju thash, Nuhi thot për popullin e vet, lutni Zotit tuaj, innahu kana ghaffara, sepse ai është falës. Yursilis samaa aleikum midrara, ju bjen të mira prej qiellit, wa yumdidkum bi amwalin wa banin, dhe u ashton pasuni dhe u ashton evlad. Shton istighfarin kohën e syfyrit. Pra të nderuar vëllezër, koha e parë cilën duhet ta shfrytëzoj besimtari gjatë Ramazanit me dua është koha e syfyrit. Lutja Allah të thoshe. Koha e dytë të nderuar vëllezër është koha e iftarit. Koha e dytë të nderuar vëllezër është koha e iftarit. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, thalathun la turaddu da'watuhun. Tre njerëzve nuk ju kthehet mrapa duaja e tyre. Njënën prej tyre thot da'watu s-sa'imi 'inda fitrih. Thot argjeruesi kur të lutet në kohën e iftarit, nuk i kthehet mrapa duaja. Pejgamberi alayhis salam po të premton. Prandaj kur tulesh në sofër, edhe ashtu qysh argati i lodhur e pret shpërblimin prej zotërisë tina, edhe ti shfrytëzoj këto momente kur ti je i lodhur. Mësoj, edukoj fëmijët tuaj, familjen tënde, dhe kur të ulni në sofër, ngritni duart dhe lutni ju Allahut Azza wa Jall, se Allahu nuk ja u kthen dot mbrapa. Lutni Allahun Azza wa Jall që t'u udhëzoj evlat tuaj. Ju cilët i keni evlat pa martuar, lutni Allahun me u martue. Ju i cilët i keni evlat pa uzuar, lutni Allahun me u uzue. Ju cilët evlat e juaj shtektojnë rrugë cilat se kënaqin Allahun, lutni Allahun me i përudh në rrugën e drejtë. Ju cilët keni smut, lutni Allahun smut me avshërue. Ju cilët keni gjunahe, kush nga ne s'ka gjunahe, lutni Allahun gjunahet me u fal. Ju cilët jeni përmalluar për xhennet, lutni Allahun xhennetin me u dhon. Ju cilët e keni droj xhehenemin, lutni Allahun prej xhehenemit me u mbrojt. Ju cilët jeni përmalluar me e pa ftyrën e pejgamberit alayhi salatu wassalam, lutni Allahun Azza wa Jall me ta ditën e kiametit me u takue. Ju cilët jeni përmalluar me u ndrit ftyrat e juaja me ftyrën e Allahut Azza wa Jall, lutni Allahun Azza wa Jall mos ju bëj haram për ftyrës e tina. Lutet të nderuar vëllezër, sepse pejgamberi alayhi salatu wassalam thotë وَلِكُلِّ عَبْدٍ مِّنْهُمْ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ. Në kohën e iftarit, çdo rob e ka nga një dua të përgjigjet. Çdo
argjerues, i cili bën dua në kohën e iftarit, Allahu e ka premtuar se do t'i përgjigjet duas tina. Prandaj të nderuar vëllezër, mos e leni t'ju shkoj kot. Shfrytëzoni këto 2 kohë që janë të veçanta në Ramazan. Dhe të nderuar vëllezër, e treta, nuk dita është zgjatur shumë, por e treta prej gjërave që preferohet, të shfrytëzohet në Ramazan është, të nderuar vëllezër, është të bëni dua kur të bini në sejdë. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, dëgjoni këtë hadith dhe me këtë po e përmbylli. Aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih. Mas afërmi kur është robi me Zotin e tij, wa huwa sajid, kur është ai në sejdë. Fa akthiru fihi min ad-du'a. Shtoni thot pejgamberi alayhi salam duat. Tu ka dhënë mundësia, ta ka qenë Allahu azza wa jall bën takimin. Je lidhur me Allahun drejt për drejti ku ti je në sejdë. Lupi Allahut azza wa jall. Lutë Allahun azza wa jall. Lusë Allahun azza wa jall të na falët, të na mësoj. Lusë Allahun azza wa jall argjerimin tonë të na pranoj. Lusë Allahun azza wa jall që zemrat tona t'i bashkoj. Lusë Allahun azza wa jall që xhenetin me takimin tonë ta bëj. O Allah i madhreshëm, uzoj rinin tonë, shëroj smurit tonë, mshiroj të vdekrit tonë dhe xhenetin e bën vend takim tonin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.